Është padyshim dyshja perfekte Capitalti dhe Dorata Dora në klipin e tyre më të fundit Bongo. Ndërkohë ju vazhdoni komentoni në faqen tonë zyrtare në Facebook Select në Top Channel për sa i përket temës së ditës, ku do t'i kaloni pushimet tuaja. Ka pak minuta publicitet deri kthehemi sërish bashkë.